Hajde shpërndahuni të T'ja kujtoj vetes çdo herë mos e mos të Shpërndahuni. Më thirr mu. Sa e ke bishë da, më thirr. Ika tashi. Ika se ka punë Çabaku. Sa i lësi. Do vish të bëjmë të topino. Do vish. Po thoj ati. Unë jam 57 vjeç. Ky në fakt është më ndryshe, për zot. E kojnë që dama ta I për zotin. rizatojnë sytë, kurse ky ka mirësi nga brenda, kurse ajo shumë keq, ajo si ka si ka më. Angelo me Bergenin. Ajo shumë keq edhe. Dhe Gjodi, ata ishin intriga. Ajo ti nëse do të ecësh, Nxjerr me zarf të ide zi. ide në kokë të plera dhe ata se ndryshe. Shiko, s'ke Fillo me një rrugë mirë. Ava shu si tura në pishinë, ava. Jo, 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 maj bi. Po më rrugë mirë. Kur sa kur, bravo Kristi. Ava, a Ej, ti në papa Po apo do të marrë? se kuptoj këtë gjë, po vetëm, jo se nuk e di mesazhin. Më lidhën dorën, no, se kam rënë shumë sot. Të kanë lidh dorë. Më thanë që re shumë sot. Ka ra shumë, a ke Që ke, që ke, ku i ke? Isha shumë lart edhe rash. Rash shkuar edhe atë. po mbahem tash, me qenë se mirë të këpesuni. Të shkuara, të shkuara. Rrofshi. Po e më kupton tele. Për të mira u ardhsha. Faleminderit. Hajde miru pafshim.